Qeveria shpëton Sali Berishën dhe Gramos Ruçin nga dalja prej politikës. Projekt ligji i propozuar nga opozita e re në kuvend për lustracionin u rrëzua nga majoranca socialiste me 13 vota në Komisionin e Ligjeve. Nëse miratohej, atëherë automatikisht përjashtohej ish-kryeministri Sali Berisha nga politika dhe nga listat e kandidatve për deputet në vitin 2021, si dhe të gjithë politikanët e tjerë të cilët kanë ushtruar disa funksione gjatë regjimit komunist duke përfshirë dhe Gramos Ruçin, i cili ka qenë ministri i brendshëm në vitet e fundit të diktaturës. Në diskutime u tha se ky është një ligj i domosdoshëm për shkak se pas 30 vitesh nga rrëzimi i komunizmit nuk mund të ketë në poste të rëndësishme individ që i kanë shërbyer regjimit dhe se largimi i tyre nuk shkakton vakum për shkak se janë një numër i vogël. Ulsi Manja u shpreh se përsa kohë këta individ vazhdojnë të votojnë nga qytetarët, nuk ka arsye që legjislacioni t'i privojë nga kandidimi. Projekt ligji nis me 21 deputetëve të opozitës parlamentare u prezantua nga zoti Myslym Urizi, i cili u bëri të ditur deputetëve të komisionit arsyet e sjelljes së saj së kësaj nisme ligjore në kuvend. Si pas ti ka ardhur koha që pas 30 vitesh post-komunizm, nisur dhe nga dy kërkesat të një pasnjëshme të Këshillit e Europës për dënimet ndërkombëtare të krimeve të regjimeve totalitare komuniste, në Shqipëri të ketë një ligj që e ndan përfundimisht nga e kaluara komuniste. Më tej zoti Murizi nënvizoi se shqiptarët meritojnë që në organet e reja të drejtësisë, të ngritura në zbatim të reformës në drejtësi, të mos ketë ish hetues, ish prokuror apo ish gjykatës të kohës së komunizmit. Deputeti Alket Hyseni gjatë relatimit të tij bëri një historik të shkurtër për ligjin e lustracionit në Shqipëri që prej vitit 1993 deri më sot, si dhe standarde ndërkombëtare në këtë fush, duke u bazuar tek rezoluta numër 1096 e vitit 1996 e Asamblesë Parlamentare të Këshillit të Evropës për masat për çrënjosjen e trashëgimisë së ish sistemeve totalitare komuniste. Mëtej duke u referuar për mbajtje, zoti Hyseni vlersoi se iniciativa është në papajtueshmëri të plot me kushtetutën, vendimet e gjykatës kushtetuese, Konventën Europiane të Drejtave të Njeriut, si dhe me opinionin e Komisionit Europian për Demokracinë, i njohur si Komisioni i Venecias. Zoti Hyseni argumentoi mëtej se nismëtarët nuk kanë përcaktuar në relacion nevojën dhe shkaqjet e shtuara nga ato të paraqitura në vitin 2008. Ligji është fuqizuar, ndërkohë që projekt ligji nuk parashikon një mekanizëm të përshtatshëm që përcakton fajin individual. Përjashton nga zgjidhja në kundërshtim të hapur me standardet ndërkombëtare, sipas të cilave lustracioni nuk duhet zbatuar në funksionet e zgjedhshme. Përveç se kur kërkohet nga kandidatët, nuk përcaktohet një afat kohor lidhur me kozgjatjen e masës së lustracionit dhe së fundmi kufizon të drejtën e punës dhe të drejtën e aksesit në shërbime publike. Për të gjitha argumentet e mësipërme, zoti Hyseni kërkoi mosmiratimi në parim të projekt ligjit dhe ftoi deputetët e komisionit të votojnë kundër tij në parim. Pas pyetjeve dhe diskutimeve, komisioni rrëzoi në parim projekt ligji në fjalë dhe vendimi do t'i përcillet seancës plenare.